Në galeri dashur miq, e pasi të prezantoj personazhin dhe mikun që kemi sot, do ja thoja diçka. Çdo vend i ka të urtët e vet. Dhe ky padyshim mund të ishte një nga të urtët e Shqipërisë. Zotin Amik Dokle, zotin Dokle, faleminderit që je sot me ne. Faleminderit ju. Që është në fakt kjo galeri do ishte një lloj shkrimtari Dokle versus politikanit Dokle. Dhe në ambientet gazetareske dhe jo vetëm të kryeqytetit ka një mini debat. Ka edhe nga ata kolegë që thonë që shkrimtari politikanit Dokle do ketë zili shkrimtarin Dokle. Po. Si ndihet zotin Amik kur gjon kështu gjërash? Jo, unë i kam respektuar të dy, edhe politikën edhe letërsinë. Me letërsinë jam marrë që në fëmini, pastaj më ndërpreu paksa politika dhe tani jam përkushtu krejtësisht letërsisë. Realisht letërsia edhe politika janë shumë gjeloze, edhe njëra edhe tjetra duan t'i përkushtosh vetëm asaj, ose ndryshe mos u merr. Kështu që unë kur isha në politikë, kisha bërë një braktisje të letërsisë, dhe pastaj 2 vjet para se të mbaronte mandati im i fundit, e deklarova publikisht që nuk kandidoj më, do merrem me letërsi. Dhe që nga ajo kohë, libri që do, që sapo doli, do merrem me librin. Është romani i katërt që kam votuar gjatë këtyre viteve dhe vazhdoj me pasionin e rinis. Kështu që njerëzit e medjave, njerëzit e letrave përfituam një shkrimtar që rikthehet ke radhë. E nisim galerinë zotit Dokle me një foto. Ne kemi këtë nisje pak a shumë me gjithë njësoj, me fotografinë e prindërve të tu, dhe këtu tani ne dim që ju jeni me origjinë nga zona e Kuksit. Personalisht sot e mora vesh që edhe nga zona e Goran, që edhe Goran nga zona e Kuksit. Kështu që më tregon çik për këto fisnik që shohin në fotografi tani. Mirë bërë që më ndërprerë me atë pyetjen për politikën, se kur i pash u mallëngjeva, janë nëna dhe babai im. Njeriu për prindit mund të flasë një natë dimri, por emisioni është i tillë që mund të them 2-3 fjalë. Më ata që më kanë rritur dhe nuk harrohen asnjëherë. Që është vërteta në librin e parë, unë ja kam kushtuar nënës, romanin e parë, Vajzat e Mjegullës, dhe kam vënë kushtimin nënës më shumë se kujdo tjetër. Se e ndjej që nëna është e papërsëritshme. Madje thot një shkrimtar, Haldor Laksnes, është fitues i çmimit Nobel, në romanin e tij të Pavarurit thot, ka nëna që mund të zëvendësojnë babain, po asnjë baba kur nuk mund të zëvendësoj nënën. Gjithatë, të dy kanë qenë shembuj që më kanë mësuar në jetë. Babai ishte i fortë shumë, se mbante shpinë, jo vetëm shpinë e familjen e tij, po ishte shtylla si djali i parë, ishte shtylla e vëllezërve, e motrave të veta. Dhe ishte shumë i fortë, por ajo çfarë mua më ka lënë për shtypje është dashuria për shkollën dhe kuptimi i arsimit. Baba im nuk ka qenë i arsimur, nuk ka bërë asnjë vit shkollë, sepse është i hershëm, është në vitet e para të shekullit të kaluar. Kuptohet. Por kur erdhi për herë të parë në Tiranë, nga zona tonë, ishte profesionist pasticer, dhe kur erdhi për herë të parë, e kuptoj që nuk mund të bëhet pa ditur të lexosh. Dhe kërkoj një mësus dhe i tha, sa germa ka alfabeti i gjuhës Shqipe? I tha 36. Pjestim për 3 sa bëjmë? 12. Atëherë unë do të paguj nga një Napoleon Flori për një ditë, dhe ti do mësosh ditën e parë 12 germa, të dytën 12 dhe të tretën 12. Dhe kështu, dhe me këto 3 ditë, ai ka shkruar, ka firmosur ato gjërat që i duheshin e tjera më ratë. Por, veç kësaj, në momentin që në fshatin tim nuk u hap shkolla 7-vjeçare, e unë qaja, si do rri pa shkollë, sepse një mësues nga Shkodra më kishte thënë ti duhet të shkosh në gjimnaz. Edhe unë për herë të parë dëgjoja fjalën në gjimnaz, dhe i thosha babaj, duhet të shkojnë në gjimnaz. Dhe nuk u hap shkolla, dhe atëherë e mbaj mend si tani atë fjalë, ka thënë, edhe jastekun
tim do ta shes dhe pa shkollë nuk të le. Qa fjallesh? Dhe realisht, a i baba që ishte punëtor, aktualisht në bëri 4 djemë me diplomë universitet. Nëna ishte shumë fisnike, shumë nëse kam në i qikë urtësi, e kam nga nëna. Përse nervozizmin pak nga babaj. Po edhe nëna nga jo zonës? Nga jo zonë, nga një fshatë. Nga një fshatë e të dy. Nga një fshatë, sepse në fshatin tim, këtu e 500 vjetë, martesat bëhen me dashuri. Po, po, po. Dhe djemë të shkojnë në dritaret e vajzat, të flasin, para se të shpiket celulare, ta një flasin celular. Dhe unë i them njerit, për lenë më celulare, se aroma e vajzës nuk vjen në përmjet celulare. E ne, se të vazhdoj me nënën, ajo ishte njeri fisnik dhe do të them vetëm një gjë që nga jeta e saj kam shumë, po një gjë, një detaj shumë të vogël. Lutem. Ju e dini që kuksi i vjetër u mbyt nga liçeni i Firzës dhe u bë kuksi i ri. Dhe u transferu në familjet njëra pas tjetërës. Familja ime, babajt dhe nënës dhe vlezërve, u transferuan në momentin që u mbyll diga e Firzës dhe filloi mbushja dhe nga dita në ditë do mbytej qyteti. Dhe këta fillun jetën në Kuks, po më thonë, se unë isha në Tiranë gazetarë, dhe më tregojnë që nëna njerë në dy ditë shkonte, merte urbanin nga Kuks i ri dhe shkonte në Kuksin e vjetër. Me një fshes në dorë. Dhe pysin, ku shkon të pastroj shtëpin? Qa do i pastroj shë ajo do mbytet? Të jetë e pastër kur të mbytet. Për të rjo, kjo është për të reguar. Ne dëshovi një fotografi që është pak pema e familjes, për më shpiku pak edhe këtë dokle, qa, ke parë në, ke hullumtuar në njerë edhe etimologjin dokle nga... Jo, shumë, se nuk jam marrë me këtë, se... Jo, për kurzitet, se shi, është mirë i veçantë, për... Betëm një gjë duha them që nuk vjen nga dokleatët, nga fisi i liri dokleatëve. Se të shkon pak mundja. Ky është fisi dokle, në krye janë gjyshi im dhe gjysha ime. Po. Dhe nga... Kur është kësi? Të dy kanë qenë jetim. Do më dhe ishin... A i ishte djali vetëm dhe a i ishte vajzë vetëm. Po. Dhe ranë në dashuri. Mirë po, gjyshi im ishte... Shkonte në gurbet, që i djali ri, ku të gjente punë, në Kosovë, në... Lëvizdin. Po, Lëvizdin, ndër këndi. Dhe i ati i gjyshës e merë vesh që... A i e dashuron vajzën e ti. Dhe thotë, onë të japë vajzën ti me Ramadanit, vajzën e vetëme të japë Ramadanit. Një kapuq me florit më mbush dhe nuk e japë. Kapuq nga ato të bardhët. E kjo ishtë kreti, e donëte, gjyshet. Edhe si t'ja bëjmë e këtë vjehrin e ardhëshëm. Dhe një burë tjetër që ishte fqim me neve, me gjyshin, që ishte i kamur. I kamur. E i thotë, o Ramadan, thotë, bile i thoshin shkurt, o Ramo, që a thotë a i baba i rabijes? Po thotë, do kapuqin me flori, do të shkoj unë, thotë, ta kërkoj vajzën, dorën e vajzën. Edhe shkonë. Kënë ndërko, po i thotë para se shkoj, a ke fitu në i gjithë? 8 Napoleona kam fitu gjithësejtë. 3 vjetë kur betë emigracion, 8 Napoleona, mirë, edhe shkonë. Shkonë edhe, fillojnë bisedën, dhe më në fundë kjo që kështë shkoj, i thotë, folë tani, dhe thotë, ne kemi ardhë për diqka. A, keni ardhë për diqka ju, i thotë, kjo stërgjyshim, dhe në zirë kapuqin dhe ja hedhë të këmbët. Bushe. Bushe, i thotë. Edhe ajë kishtë marrë dy qese me flori, ishte i pasur, fëqinjë jonë, edhe i zbrazi në kapuq dhe e mbushi plot, dhe ja shtju, dhe qoja në ati. Ajë e pa, e shikoj, dhe mori vetëm 8 Napoleona. Diku e kishte marrë vesh që dhëndri asëm kishte fitu vetëm 8. Ose bukur. Dhe ja këthen kapuqin me, i thot, ky Selmane kishte emrin. Po qa bënë, thot, pse more vetëm 8? Nuk dua ta qoj vajzën në shtëpi me borqë. Ai qa historie. Dhe nga kjo martes, aktualisht janë mbi 500 pasardhës. 500 pasardhës? Jo, kjo është një fotografi pak ilustruse. Kjo është fotografi vetëm të kushrive të parë. Po janë besa, stërmbesa, stërni për shumë. Në bugur, histori bugur. Po. Më shumë se gjysma e këtyre që shikoni janë me universitet. Ka mjek, ka inxinjer, ka gazetar si puna ime.
mësues matematike, mësues letërsi. Ka nga të gjitha, po një pjesë, pra një përqindje e madhe intelektual për të vërtetë. Po, absolutisht. Kështu që dashuria për shkollën. Kthehemi edhe një herë me një foto tjetër për shkollën fillore, sepse kjo, domethënë, këta kujtime të bukura, foto bardezi, shkolla tamam. Kjo është shkolla fillore ku un kam filluar në klasën e dytë. Klasën e dytë. Klasën e parë fshati nuk kishte shkollë. Kemi bërë në një ahur disa ditë mësim, pastaj në një klub të një fshatari sa ditë të tjera, ashtu nga një vend në tjetër e mbaruam klasën e parë. Ndërkohë filloi ndërtimi i shkollës dhe ka qenë një gëzim i jashtëzakonshëm. Shikoj sa modeste është, megjithatë ishte një gëzim i jashtëzakonshëm për neve, për gjithë nxënësit, po edhe për prindit. Dhe do të thyesem një detaj. Aq gjë e rëndësishme ishte sa gjagjaj im, që ishte murator dhe u mor me ndërtimin e shkollës, mori një fletore dhe shkroi historinë e shkollës. Kur është hap shkolla për herë të parë, ku ka qenë me tepit turke njërën e tjetrën, dhe tani thot po ndërtojmë për herë të parë shkollën ndërtesë apo safat për shkollën Enkas. Për të cilën shteti ka investuar kaq, fshatarët kanë bërë kaq, kanë sjell kaq burr, kanë sjell kaq lëndrusore etj. Vetëm dy nuk kanë dhënë asnjë kontribut dhe u thot edhe emrat dhe e fut në shishe dhe e fut në mur. Shi. Dhe pastaj kjo kur është prish shkolla, është prish më vonë u bë fur buke e kooperativës së ndërtuar shkolla e re. U bë shkolla e kone e komunizme. U bë shkollë pa shumë e mirë trekatshe etj. Dhe atëherë doli shishe. Ai rrinte po prishnin murin dhe ai rrinte te muri e i thonë ç'a po bën ti, ç'a po shikon? Se s'jemi duke bë petulla këtu. Vazhdoni dhe kur u afrun te vendi ku e kishte futur shishin, stop aty. Dhe shkoi, i hoqi gurët me kujdes dhe mori shishin dhe atë shkrim të 54-s ne e kemi pa në 83-shin. Pas 39 vjetësh, kur u bë shkolla e re. Ky kishte një zakon që të fuste letra në mure edhe në vendet tjera. Futi një letër të tillë në xhamin e fshatit, se mendoj që në xhamin e fshatit nuk do t'a gjenë njerëzit, dhe kur u ndërtu xhamia e re, kur u riparu, e gjetën edhe atë, masi gjagjaim kishte vdekur. Dhe atje kishte shkruar, jemi vend komunist, po, udhëhec kemi Enver Hoxhën, janë mbyllë të gjitha kishat dhe xhamit. Kooperativa na ka marrë gjithçka dhe na ka lënë me duar bosh dhe cullak. Cullak plakur. Kuptoj shumë. Dhe u gjet kjo pas shumë vite. Kur u ribën dorëse. U gjet në pas viteve 90. U gjet kjo letër e tij. Dhe unë nga kjo jam vjetë. Se ai më tregonte, ka mbajtur një ditar 20 vjet dhe më tregonte çfarë shkruante në ditar dhe më tregonte edhe për shembull letrën te shkolla e re, ka fut letër tjetër te shkolla e re. Po? Dhe më ka treguar edhe vendin ku është. Kështu që ti po unë e di. Dhe buri historia. Ka frymzu pak për të shkruar diçka lidhur me këto. Ky xhaxhaj, ë? Ky xhaxhaj. Po, xhaxhaj. Kemi edhe një foto tonë në shkollë fillore për të parë si ka qenë. Oh, edhe shkolla, edhe tani ne kemi vështirë ta gjejmë se tani, ku jeti këtu, po do na thuash ti. Po, një saktësim se nuk jam në fillore, po jam pikrisht kur babai më tha do shesi astekun. A do të kesh atë pesë? Nuk le pa shkollë. Më mori edhe më qoj në Kukës. Unë shkoja për herë të parë në Kukës. A, këtu je në Kukës të? Po, në Kukës. Është shkolla 7-vjeçare Bajram Curi e Kukësit. Po. Dhe këtu jemi klasa e 5. Klasa e 5. Klasa e 5 të shkollës. Këtu e temëri mësusit? Po, Kadris Pahiu. Kadris Pahiu? Po, Kadris Pahiu. Ndërkohë, ma dërgoj një shok mua, jemi diku të 20 vetë aty, dhe ma dërgoj dhe më bëri një sfit. Sa njëh nga këta? Dhe unë njoha 12. 12? Po. Edhe më tha, pas ke kujtes fenomenal. Jo, i thash, s'është fenomenale. Fenomenale është, po t'i njohësh të gjithë. Jo, fenomenale është njohësh 12. Po, dhe këtyre ja u dija emrat, disa i kujtoja si emër, por nuk e gjeja cili është. Cili do ishte. Edhe, për shemë, ja, të tre vajzat, njera është nga Tepelena, kishte dikë të afërm oficer në Kukës, dhe mëson të mene. Tjetra është Afërdita Onuzi është një Afërdita Onuzi etnografe. Ajo kostumeve me gëlçi. Kush është Afërdita? Sheta është Afërdita. Jo more. Po. Ue, po kemi tjetra është Servetja, është një shoqe tjetër. Un jam ai midis tyre, midis
po. A ti e ti e kërrava parë? Djani Kokoroq, po, ai aty. Ai me flokë, po, me flokë zeza që është gjithë me afërditë. Po, eksakt. Që ka dorën ai tjetri. Po, ja, po dukesh dallosh, dallosh. Po, këtu me që doli kjo fotografi, dua të kujtoj edhe të bëj homazh për një nga shokët që janë fotografi. Ai midis dy vajzave të tjera, këtu me flokë anash, po, quhej, po, me po, quhej Esat Sinamati. Ata e kam pasur nga klasa e 5 deri në klasë të 10. Po. Në klasë të 10 u arrestua. Pse? Se mësonte italisht. Jo, ma jo. Po. Mësonte italisht dhe pasa kishte dikë në tafërn të vetin në Itali dhe këta thonë ti mëson italisht për të shkuar në Itali, për të etjer etjer, e arrestuan dhe vdiq në burg. Vdiq në burg? Po, vdiq në burg dhe me këtë rast unë doa të bëj një homazh për të. Patjetër. Por ndërkohë, unë kisha filluar me një shok të timin dhe me një libër italisht ja pa mësues, të mësoja italisht edhe unë. Vet. Dhe kur ndodhi kjo e lamne, kishim frikë të vazhdojmë. Po normal. Dhe prandaj shpënduri. Një pjesë prej tyre i kam taku, edhe i takoj, një pjesë kanë shkuar në rrugët e jetës. Ke prapë emocione se kemi një tjetër foto. Do jesh pak më i madh, po me aparatin. Tu ja është qyteti i vjetër. Ky është Kuksi i vjetër. Kuksi i vjetër. Kuksi i vjetër dhe kjo është një kodër, kodra mbi Kukës, kodra e Ramhasit më duket quaj. Edhe ajo është ura e vjetër. Ky është Kuksi që u përmbys pastaj nga liçeni. Po, po. Gabim i madh ajo punë. Përmbys dhe shikoj edhe ku e kam shtëpinë dhe te kjo kodra megjithëse ishte një përpjetë e madhe, gjithë kuksianët kishin dëshirë me shku me bë fotografi. Edhe un kam shku shpesh dhe aty ai aparati nuk është i imi, është i gjagjaj ti, më kupton. Por, Kuksi i vjetër është, ka qenë një qytet shumë simpatik. Vërtet, do më dhënë me njerëzit që njëshin me njeri tjetrin, i gjendeshin pranë njeri tjetrit, dhe po them të gjitha ata që kanë kalu fëmirinë edhe moshë më të madhe në Kukës, kanë mbetur me një nostalgji për të. Po duket që një qytet shumë i bukur. Po, natyrë pastër, njerëz. Po, absolutisht. Edhe i vjetër si qytete. Po, po. Ndërkohë ajo ura dikur është rrëzuar në vitet 70, po, është kputur në mes. Dhe nëse ky është realiteti, pastaj se si e qyshet tek un kam njëri nga ata djemt që ishte në klasë 5 ishte djali gjagjaj tim dhe inxhinier i hidraulikës, i cili ka bo ato studimet, eksperimentet, bashkë me profesorët e tjerë. Po? Aty ku është turbina, tani, teatri turbina, ka qenë laboratori hidraulikës. A laboratori i inxhinierive hidraulikë, po. Ata aty hidros. Eksperimentonin hidrocentrale. Po. Dhe pyta unë, si ka mundësi, pse është rrëzu kjo ura? Sepse ai kishte mbaruar inxhinierin ndërtimi dhe ai më tregoi dhe më tha që edhe shkencërisht është vërtetuar, po edhe nga një burr që ka marrë pjesë në ndërtimin e saj, është vërtetuar që njëra nga këmbët po? Nuk është ngjitur me shkambin amnor, që i thon shkambin e fortë, po ka mbetur kjo ajo e buta e lëbut. Dhe për 40 vjet e ka ngrën ujë pak nga pak derisa erdhoi. Unë mbi këtë kam sajuar, kam shtuar imagjinatën e laboratorit të shkrimtarit, që me një inxhinier gjerman e njërën e tjetër e kështu me radhë. Normal. Por gjithmonë jemi nostalgjik të këtij qyteti. Çfarë vitesh është rrëzuar ura? Çfarë vitesh është rrëzuar kjo urë? Është ndërtuar në vitet në kohën e Italisë. Kohën e Italisë. Po kjo ura është akoma që lidhet me rrugën moderne sot. Jo. S'është më kjo fare. Është në ujë. Është në ujë kjo komplet. Është totalisht në ujë. A, është komplet me kuksin e vjetër kjo. Kuksin e vjetër është totalisht në ujë. Jo, kjo është shumë ulët. Kur është mbytur kuksi, domethënë kur është bërë liçeni që është mbytur kuksi i vjetër? Në 70 gradualisht. Po, gradualisht 71, 72 deri 75, 76. Po, në 70 në 64 është bër pallati i parë në kuksin e ri. A në kuksin e 64 ka vazhduar ndërtimi, ka vazhduar shpërngulja graduale dhe më në fund se te kuksi i ri për rrisë vetë është një qytet shumë simpatik. Shumë simpatik vetëm se ka shumë erë. Fryj shumë erë. Po, dhe dikur kur filloi ndërtimi aty, një teknik ndërtimi, i thjeshtë ai shkreti, propozoi dhe i tha një antarit të biros politike që kontrollonte këtë ndërtimin, i tha, duhet të ndërtoni edhe një fabrik gjamash.
sepse këtu fryn era dhe do i thyj gjama. Duhet do pjo gjama, po. Dhe atëherë talleshin me të, po tani e kujtojnë e thonë, mire ka pasë. Se fryn erë shumë. Po, fryn erë shumë. E ke parë aeroportin e Kuksit, e ke parë dhe stadiumin e ri që përbojt ati? Po, si i kam parë, i kam parë. Me stadiumi, aji aeroporti Kuksit, kam hequr picirin unë. Se? Sepse kur isha, ka fillu heret. Po, ku ishe deputet me prona, me gjëra do ishë marti, me prona, me pronarët. Kur ishe z letra që edhe unë kam pronën aty, duha shpërblimin. Kuptoj që është kjo. Mirë, nga ata fshatarët rrethë rrotull, ishte krejt normale dhe unë e kisha dorën e lëshuar. Po erdhen dy letra nga Zelanda e Re. Që kërkonin që ishte... Që kërkonin pjesën e një kodra atje, ajo kodra është e familjes time, duha dëmë shpërblimin që për... A ty pasaj dhe djefa deri atje, jeri u rinet jesin e rati dhe atyre. Të shofim... E kemi një foto adoleshent. Kjo është veshje popullore, fakt? Po, kjo është veshje e djemve të gorës. Po, vajzat i kanë më të bukura veshjet. Djem, to i ka edhe krajinat të tjera këshu. Dhe unë jam aty me, pikrish me atë inxinjerin që bënd të studimet e hidrocentraleve. Kemi qenë në gjimnaz. Me që rastin e veshur, keni një fest, kemi fest? Rastin e Shëngjergjit. Shëngjergjit. Shëngjergjit në gorë, po sidomos në fshatin tim, festohet në mënyrë të jashtëzakonshme. Kur ishtë? Qarë periudet vitë? Me 6 maj. 6 maj? Me 6 maj dhe festohet 4 ditë. Dhe dita e parë quhet dita e barishteve. Dhe nuset dhe vajzat dhe gratë dalin sa po ka mugulluar bari. Po? Dhe fillojnë e mbledhin barishtet e para për t'ja dhenë baktis që po del nga dimri. Po? Dhe të nesër me një nëzirin kulot. Dita e dytë është dita e shelgut. Dita e shelgut është që djemët që dashurojnë një vajzë, shkojnë edhe presin shelgjet, një dek shelgu ose një shelg të tërë, dhe bëjnë garë ku sheqon shelgun më të madhë të porta e të dashurës të ti. Shi. Dhe fillojnë e ka, a, kjo e pas ka vënë shu, kjo e pas ka vënë shu, etjere, etjere. Ka raste pasaj që prindrit që nuk e kanë marrë vesh akoma që vajza e tyre dashuron, kur shikojnë shelgun, thotë, po ku shë ka vënë, etjere, etjere. Dita e tretë është dita e luleve. Fëmit e gjithë fëmit, do më anë ato të klasës 4, klasës 5, klasës 6, edhe më të vegjel, shkojnë në disa livale, që quen livalet e govorushës, dhe mbledhin vjolca, më falë, jo vjolca, është një lule tjetër e verë se vjolca, ne i themi gorolie, gorolie gore, dhe i mbledhin, dhe ato janë lule shumë të bukura, presin nga, se është një lajthishtë e madhe, një rrët, presin nga i shkop nga lajthia, e qajnë në mes dhe i ven lullet të keqara e shkopit, e lidhin në maj dhe i mbajnë si pishtar lullet dhe vinë në fshat. Asë bëllë. Dhe nesërmen, që është dita 4, pra 6 maj, to lullet, pjesë të këtyre lulleve, i hedhin në ujë dhe lahen me lullet, fëmijë. A, në ujtën i lulleve. Dhe pasaj, dërsa 6 maj është dita e Shëngjergjit që në për fshat, shkojnë vizitat e njëri tjetëri, etjera. Dhe pasaj bëhet edhe dita e 5. Dita e 5 quhet pikniku. Pikniku? Pikniku. Gjithë fshati shkullet dhe shkojnë në disa livade të fshatit që janë të rafshta, sepse fshati është pak i pjerë, po janë livade të rafshta, ku atje zenë paguajnë lodra dhe curle, dhe atje se cili me familjen e ti bëjnë drekën, atje e gatuajnë atje në vend. E gatuajnë atje? Në vend. Qarë gatuajnë? Fli... Gubjanik i themi është një tjetër loj flije, revani bëjnë shumë zakonisht. Po mishë qa mishë bëjnë? Mishë, mishë qingji, sa po ka fillu të dalë, etjere, etjere. Bëhet kjo, është kjo ritual sot e kësaj dite? Po, bëhet. Në 6 maj? Në 6 maj. Pastarojmë këtë 6 maj se pa shkuar atjes do e lëmë. Para se të shkojnë atje, para se të shkojnë të livadet dhe kërcen gjithë ditën, dhe eri sa afron përëndim. Po para kësaj, bëhen disa gara sportive. Bëhet hedhje guri, kushe hedhë gurin më lartë, kërcim tre hapsh, futbol, rinia dhe pleqnia, skuadra e të rive dhe skuadra e pleqnit, dhe më e bukura është gara e kuajve. Bëhet e gara me kuaj? Ka një hipodrom, që fillon nga ato livadet dhe vjen deri në një kodër, dhe aty bëhet gara e kuajve, por jo vetëm kuajt e fshatit tim, vinë nga gjithë fshatrat, tani vinë edhe nga Kosova. Por kulmi është në një nga Shëngjergjet që kam shkuar unë, atje kam takuar
një meksikane, e martuar me një djalë nga fshati im, të njohur në Angli, emigrant të dy ajo nga Meksika, ky nga, nga fshati im, dhe të martuar dhe meksikane, dhe fola spanjisht me të. Fola spanjisht me të, po, se ti flet spanjisht shumë mirë. Dhe kur e mora vesh, edhe ajo bën pjesë të ai numri madh, mbi 500, sepse ishte nusja e një nipi ton. Jo, më jo, jo. Jo nip, ta manë stërnip. Që si ka dokle me... Jo, jo, stërnip. Të manë, nëna e ti është dokle. Shkon ke Pema, shkon ke Pema. Po, po. Ka shumë, ka shumë rini nga fshati në Londër, që ka një nga zona Kuksit? Shikon, në Londër... Në Angli, do me thënë. Në Angli, po, ka shumë. Më shumë janë nga Shishtaveci në Londër, por ka edhe nga fshati im, ka shumë, se marrin si të thosh njëri tjetrin. I kanë quar këto zanatet e ëmbëltore se apo? Jo, jo, i kanë lënë. Se duhet thënë që nga kjo zonë kanë qenë ëmbëltorët më të mirë dhe akulloret në Shqipëri, edhe në kohën e Enverit nga kjo zonë i bënë. Akullore Boz, bile një antar i Biros Politike Porosiste Boz në Kukës. Po, e dim ne këtë ditë. Po, të them edhe një fakt. Na thuaj emrin e këtij antari Biros, se kam shumë qejf. A e një personalisht nuk e? Atë e njohë edhe fëmit janë njohë. Po mirë, s'ka në i gjithë? Jo, jo, jo. Oke, okay, mirë. Më falni që... A i bozë merte, po, jo si këta të sotmit. Mirë, e po këtës... Këtës okay. Doja të... Po, Flamingo, tani se, i kanë... Se besoj se ke pas në një intervjisë si kjo në karirën tuaj, se oke okay, që për politika o për libra. Jo, tani për flasin për gjerat lezeqme. Jo, jo, kam folur. Ke folur dhe për këtë? Kam folur. Atër, bëjmë një gëzuar se naso dhe oreksin, po ushqime s'kemi. Kjo verë vjen nga ca miq nga Kosova. Po, po. Dhe është Stone Castle. Po, kështjela e gurit. Kështjela e gurit, po, dhe neve kemi si sponsor të rubrikës tonë, po, kam përshtime që ti e njef. E njof shumë mirë. Dhe e ke provuar atje me një mikë, më the pak po, më parë. Po, të the. Më dhe e njof shumë mirë si verë, e njof fabrikën, e kam vizituar fabrikën. Po. Kam vizitu vreshtat, po. Ma dhe në fabrikë kam qenë edhe dy herë dhe e di gjithë historinë e fabrikës, por aty në një rast, kam pi nga kjo verë me një prej miqve të mi Kosovës, me Kadri Veselin. O, po. Edhe po e shijoj këtë verë duke uruar lirimin sa më shpejt. Po, ti mbarojnë ato hallet atje se Kadriu, Tashimit, të Jakupit e të gjithë tjerë. Gëzuar dhe ju dashur miq me Stone Castle, për kjo bisede meritonte një glëng verë. Eci me fotot e radhës, sepse biseda është shumë e bukur. Kalemi ja, prapë me verë. Prapë me verë. Kjo është një gzim familjar. Po, kjo është një vit të ri kur ishim student. Po. Dhe festonim te gjagjaje që kishim në Kukës, aty mblidheshim grumbulloqi të gjithë. Një gjithmonë një mbrëmje e vitit të ri shumë familjare, shumë e ëmbël. Po ja afrohemi dal në dal. Tani ja, jemi larguar nga këto etj etj. Kemi edhe një foto me zonjën tuaj, sepse doja pak të tregonim pak edhe historinë. Foto është e kove të vona, po, nuk është e hershme, po si ka qenë historia e njohjes me zonjën? Ka në një episod si, me histori me vjerën e gjithë bukur po patë? Po, kur të shkojnë shpi, pastaj nuk do më japin drek. Po, sepse realisht, po them realisht, kjo është e vetmja foto që publikohet dhe kam publiku në Facebook dhe pasi e ka parë gruaja ime, dhe është e ka të shenjtë privatsinë. E kam të qartë, edhe ne dimë që s'para. Dhe nuk ka pranuar as fotografi, as të dalë ndaj këndej etj. Me radhë. Dhe unë e kam respektuar këtë shenjtëri të privatsisë, përveç këtij rasti sepse ishte 70 vjetori. E kuptova. Edhe i shkrova atje në Facebook që kur ishe 14, unë të njoha kur ishim 14 vjetë, kur ishe ajo 14 vjetë që unë 16. Po. Sepse ishte, unë isha në gjimnaz, ajo ishte në pedagogjikën e vajzave në Kukës. Po. Dhe atje unë njohëm e i them, ishim si dy rëkeza që shushurinin midis barit dhe luleve. Pasta erdi proj, u martum me halet familjare, etjere, etjere, dhe tani që kemi nipër, një nip kemi dhe dy mbesa, tani shkojmë drejt detit tonë. Po, ka momenti detit. Ja dhe një foto e familje sot. Po. A, këtu është pas Covidit. Këtu është pas Covidit. Pas Covidit, unë dhe gruaja ime dhe gjithë fëmijët kishim bërë atë vaksinën. Po. E megjithatë unë 11 muaj nuk kam dalë në një kafene të pi kafe. Jashtë. U ruajtë mirë. U ruajtë. Pas vaksinës humba vigjilencën, si thonë, edhe nazuri, edhe mua edhe gruan. Dhe aty, domethënë ne po them që
edhe kjo është marrë nga Facebooku. Po. Ajo në mes është doktoresha Nika. Doktoresha kush është? Ajo në mes me syze. Po, ajo me syze në mes. Po. Se doktoreshën e njohim neve, po, po dhe, aty është diçka e mbuluar me maskë. I kam thënë ëngjëlli shpëtimtar, Anika ëngjëlli shpëtimtar. Këta tre, djali, vajza e Anikës dhe nusja e djalit, ëngjëj çu, si më thën, mbrojtës. Mbrojtës. Dhe kemi edhe një ëngjël këshilltar, që është vajza tjetër që punon në Itali, po, e cila ajo ka punuar drejt për drejt në spital Covidi për disa muaj me radhë, për 8 ose 9 muaj. Mm-hmm. Deri sa u largua nga spitali i saj i smuri i fundit me Covid. Dhe punon dhe nga 16 orë në ditë. Po e di atë periudhë. Në çfarë qytetin në Itali? Tani, ë? Në çfarë qytetin në Itali? Në Bologna. Në Bologna. Në Bologna. Dhe tani, me sa duket, ata që e panë se sa përkushtim kishte ndaj të smurëve etj., vendosën ta ngrenë në përgjithësi, u bë shefe e anestezisë në një spital tjetër dhe nuk merret më me Covidin, por me të vërtet ka qenë një moment shumë i jashtëzakonshëm, sepse ajo punonte nga 16, unë çdo mëngjes prisja telefonatën që të më thotë ju dhe vështirë. Qa u bë, si u bë, tek u bë, etj. Kishte momente që qante se i këshin dekur pacient, kishte momente që ishte më e qetë se këshin shpëtuar, kishin dalë nga spitali, disa patë etj. Me ratë. Dhe nga kjo pikpamje, kjo është pra, si më thënë, një gotë që shpëtuam nga Covidi, uroj që të shpëtojnë të gjithë. Dhe gjo, neve jemi në një intervjis që kohë nuk për ndjenë. Unë do doja të ndalesha direkt, që të bëj një lojë racionalizimi gjësë. Ndalem njërë ke libri direkt, libri që është kolerë në kohë të dashurisë. Oh. Që ne që kemi qefë botën hispanike, është një titull që na kujton kolerën tjetër të Gabriel Garcia Marquezit. Po, eksakt. Tani çka ka të veçantë ky dhe pse ne duhet ta kemi në librarin tonë? Se ky është libri që ju prezantuat edhe në panairin e fundit. Po, eksakt. Në anekdotë. Tani të them dy fjalë për titullin. Marquezi është një nga shkrimtarët që unë adhuroj. Dhe për herë të parë në vitet 80 kam lexuar romanet e tij të përkthyera nga Aurel Plasari. Po. Dhe atëherë kisha një farë dëshire të vogël për të mësuar spanjisht. Kur i lexova ato katër romanet, Gjethurinat, Kronik e një vrasje të paralajmëruar, Kolonelit nuk ka kusht të shkruaj, dhe një histori me Paskuin. Po. Edhe atëherë thash, unë spanjishtet do e mësoj vetëm për të lexuar original Marquez. Ja. Po. Dhe kam bërë kurse këtu, pastaj kam shku dy herë në Universitetin Complutense të Madridit, pa, për kulturë dhe letërsi spanjolle. Dhe aktualisht, unë, çfarë do që ka shkruar Marquezi, është në shpinë time. E ke edhe në spanjisht, E kam edhe në Shqipë, madje edhe kam edhe një botim në bulgarisht. Edhe në bulgarisht, po, ta ka si edhe ai... Po, vlajm duke. Vlajm për që kënë bulgarit, e dimë. Se ati është... Edhe... Ta themi edhe këtë, se vlaj, Zojt Dokle, është martuar me këngëtarën e madhe, Kleopatra Dokle, që ju nga Vlora e keni tuajën, po e kanë dhe të kukësit vetën, kështu që për të mbaruar pak pemën. Exakt. Dhe, do më dhenë, dhe unë këtë titull i avura duke pas parasysh titullin e Marquezit, por nuk ka asë një loj në gjashmërie, madje në librin tim nuk ka fare kolerë. Kolera ekziston vetëm në titull dhe diku përmendet një herë ose dy herë. Sepse te Marquezi kolera është konkrete dhe madje ai personazhi ve edhe flamurin te Ania, që Ania është me kolerë që mos afrozonin dashurinë e tij. Ndërkohë këtu është një dashuri midis dy të rinjve dhe kolera që bie mbi dashurinë e tyre është një raport i një prokurori ku tregon për pushkatimet që ai ka bërë. Prokurori e kishte për detyrë që në momentin që pushkatoi dikush, dy vetë në fund shkonin dhe bënin raportin e fundit. Prokurori që e qëllonte për herë të fundit dhe mjeku që konstatonte vdekjen. Dhe me këto pushkatime, ky prokurori kishte bërë raportet pushkatimi parë, i dyti, pushkatimi pa numër, pushkatimi i tretë, i katërt, i dështuar, i pesti dhe i gjashti. Dhe ky prokuror është babai i djalit që dashuron vajzën të cilës i është vra daja. Po. Dhe gjithë kjo histori merret vesh në momentin që këta të dy shkojnë për të kërkuar eshtrat e dajës së pushkatuar, i cili është një poet. Poet që
është një poet në libër është poet pa emër, po personifikon poetët e pushkatuar Trifon Gjagjika në 63-shin, Bilson Bloshmi dhe Gens Leka në 77-ën dhe Hafzin Nela i varur. Ja ku kemi edhe një foto ke shtëpia Hafzin Nelës, po, ma jepni atë se shumë interesante. Po. Për, okay. Me që jemi te kjo. Po, jo, vazhdo rrëfimin se është vetëm ilustrim. Hafziu është varur në 88-ën. 88-ën. Po, dhe është varosur vertikalisht në gropën e një shtylle telefoni dhe është varosur pa kokë. I është gjetur vetëm trupi dhe koka jo. Dhe ai që është me mua në fotografi është poeti Recep Shahu, i cili drejton klubin e poezisë në Tiranë dhe revistën Ils, një revistë letrare që boton emra shumë të njohur të letërsisë shqiptare dhe botërore. Dhe ai bashkë me kryeredaktorin e revistës Izet Duraku, një poet tjetër, kanë organizuar disa evente të shkrimtarve, vizita në vendet ku kanë jetuar dhe janë vrarë këta poetë. Dhe kemi qenë në fshatin Kolovoz të Avzinelës, kemi qenë në Peshtan, fshati Trifon Gjagjikës, dhe kemi qenë në Bërzesht, fshati Vilson Bloshmit dhe i Gencë Lekës. Dhe unë i kam thënë Recepit që po të mos kisha ardhur në këto, ndoshta këtë libër nuk do të shkruja kështu si që kam shkruar. Qartë. Mund të shkruja ndryshe, po tjetër është primarja që t'jep realiteti që e një, ja ku është me Trifon Gjagjikën, kur u bë kë bazoreliefi në fshatin e tij në Peshtan të Pelenës, dhe domethënë ka qenë një aktivitet shumë i mirë, shumë reflektues. Pra është një libër ky i kolerës në kohën e dashurisë, po, që ne do ta kemi në librarit tonë, po, në bibliotekën tonë, në bibliotekat tonë. Unë librin ja kam kushtuar poetëve, e kam thënë poetëve të vrarë dhe të pushkatuar dhe të varur, por jo më pak atyre që janë vrarë shpirtërisht. Sepse ka edhe poetë të cilët kanë qenë burë, për shembull Frederik Reshpja. Dhe unë nuk flasë në libër për Frederik Reshpjen, por në disa momente kyqe citoj vargje të poezive të ti, që janë vargje të mrekullueshme, për mendimin tim është pas Lazgush Poradecit është liriku më i madh i letërsisë tonë. Keni i varë që të kujtojt direkt në vëndje? O, ti zogu i zia manetit. Ka plot. Se ma vrave vjeshtën. Vjen hëna si dajre e tjera, tjera. Zoti Dogle. Frederiku është, ka një figuracion që nuk e kanë poetët e tjerë dhe ka një figuracion që ngjan me Garcia Lorca. Dhe atë në libër unë kam citu edhe një poezi të Lorcës. Dhe për shemu, Të Lorcës, po. Garcia Lorcës. Dhe mendoj që të shkruaj një ese për hënat e Frederik Reshpjes, sepse në mënyra se si i këndon hënës në shumë poezi Frederik Reshpja, dhe qëfar figuracioni i jep, ngjan me figuracionin që këndon Lorca. Dhe pikrisht për këtu është edhe, si me thënë, vlera e madhe e figurave të Frederikut. Për shembull, poezia popullore ka një figuracion që rallë gjejmë në poezinë e shkruar. Për shembull, në fshatin tim është një këngë që thotë: "Më ran yjet në preher dhe ma dogjën preherin." Yjet në preher dhe ma dogjën preherin. Ose është një tjetër që thotë: "Tre vajza zbritën hënën te sheshi filan, te livadhi filan, për të kërcyer me të." Ose ketet nga cikli kreshnikëve, Ajkuna Çano Merin. Po. Ajkuna Çano Merin është një nga elegjit më brillante të folklorit dhe të gjithë letërsisë tonë, po aty ka një varg të jashtëzakonshëm, do thoja më shumë se Shakespearean. Ajkuna është duke qarë Omerin dhe ai krijuesi thotë: "Kan zan vend yjet për me ndigju." Nuk ka pas teatr të tillë as Shakespeare-i që yjet të dëgjojnë këngë vajtimin e Ajkunës. Politikani Dokle ka drejta këtë zili i shkrytarin Dokle me këtë biset. Ej, të falenderoj me zemër që ishte tek ne. E këtë dherën e hapur në Top Channel pa tjetër, po gjithmonë. Dhe urojmë që ti bësh realitet këto ese dhe këto gjore që i paske pak ke projektuar se ne vetëm knaqemi duke i lexuar. Ju falenderoj për këtë bisedë. Uroj vitin e ri gjithë shikuesve tuaj, stafit, ju pa tjetër. Dy fish. Me zotin Dogle, dashur miq, besoj u knaqët një soj si ne.
Vazhdojmë gjithmonë, qëndrojmë të dietën, publicitet, që jemi pas pak.